është moti 1465. Një muroj e fundit e Europës lindore ende mbaje e fort. Beslidhja e Lezhës, kjo aleancë e princërve Arbër e formuar 20 vite më parë, ishte kthyer në një problem serioz për Sultan Mehmetin e dytë. Të udhequr nga Gjergj Kastrioti Skënderbeu, këta princë vendas e kishin mbushur arbërinë e tyre me kockat e burrave Osman, të cilët perandoria i thëriste nga të dyja kontinentet dhe i përplaste si suvala mbi shkëmbinjt e arbërit. Humbjet për Mehmetin ishin të rënda dhe çdo betejë e vononte kohën e pushtimit të tij të shumëpritur të Romës dhe të Europës perëndimore. Një betejë e tillë ishte betejë e Bajkalit, ku shqiptari i kthyer në Osman Balaban Badera u mund nga një forcë më e vogël shqiptare. Megjithatë, Balabani arriti të shpëtonte i padëmtuar me të paktën 12 oficer elitar të Skënderbeut të zën robër. Kjo ishte një goditje e rëndë për lidhjen e Lezhës. Ndër të zënit robë ishin Mojsi Golemi, Mojsi Gjurica, Muzaka i Angelinës, Gjin Muzaka, Gjon Perlati, Nikol Berisha, Gjergj Kuka, Gjin Maneshi dhe Vladan Gjurica. Me gjithë lutjet e Skënderbeut, duke ofruar për shkëmbimin e tyre Ar dhe Robër Osman, Sultan Mehmeti nuk mund ta lëshonte këtë çmim të madh. Ai urdhëroi që oficerët të rripeshin të gjallë ngadalë për 15 ditë në Konstantinopoj. Pasi ata më në fund dhan shpirt, u acoptoi kufomat e u hodhi qenve. Një mizori e tillë zbuloi fytyrën e vërtet të sultanit para kujtdo që ende mund të konsideron dhe pashen dhe nënshtrimin. Gjaku i komandantve duhe i marë me pa tjetër. Humbje e Balaban Pashës nuk e pengoj Mehmetin të jepte ati komandën e një ushtrie tjetër. Pashaj do të futej në arbëri nga rruga Egnatia. Këtë radhë nuk do të ishte i vetëm. Nga jugu do të depërtonte me një ushtri të dytë, Jakub Beu, po aq shqiptar sa dhe Balabani. Sa po ushtrit do të afroshin, ata do të godisin ushtrinë e Skënderbeut nga të dy krahët, duke shtypur përfundimisht. Pra, ushtrit turke nuk duhet të luftonin kurse si të ndarë. Në vjeshtën e motit 1465, njësia kryesore Balabanit hyri nga krajina e Hokrit me një ushtri masive. Ai depërtoi me shpejtësi në Troje të Arbre për të zënë Kastriotin Befasi. I mirë informuar nga lëvizjet e armikut, Gjergj Kastrioti marshoi me zotrit e tij të luftës për t'u përplasur me Balabanin para se ky i fundit të lidhej me ushtrinë e Jakub Beut. Forcat osmane vendosën kampin në jug të fushës së Valikardit në fund të tetorit, me një pamje të mirë të terrenit. Pas i mësoi vendodhjen e tyre të sakt, Skënderbeu mblodhi këshillin e luftës herët në mëngjesin e 26 tetorit. Zotrit shqiptar ishin në një mendje. Betejë duhej shtyr
pasi trupat ishit lodhur nga marshimi. Skënderbeu nuk mund ta pranonte këtë. Pas shpërndarjes së këshillit, Beslidhja e Lezhës u përgatit për betejë. Ushtria Skënderbeu përbej nga 8.000 kalorës dhe 4.000 këmsorë. Krau i majtë shqiptar do të përbej nga këmsoria dhe kalorësia e komanduar nga Pejko Manueli dhe truproje e ti personale. Anushtopia dhe Legzaria do të mbanin qëndrën e përbër nga heshtar, dyfektar, arktar dhe gardat e tyre të kalorësve fistik. Së fundmi, shumica e kalorësve dhe këmsoria e regjur, krutane e dibrane do të mbanin kraun e djath nën komandën e Skënderbeut. Osmanët ishin dy herë më të mëdhej në numër se shqiptarët. Me 20.000 kalorës dhe 4.000 këmsor, Balabani nuk donte të bënde beteja pa mbritur Jakub Beu. Me gjitha të, a i pozicionoi trupat e ti në formacion beteje për çdo rast. Me kalorës Ulufej Qian dhe Akijin që mbulonin anët dhe këmsorët Azap në qendër. Skënderbeu i kufizuar nga koha duhej të merrte iniciativën. U fryn prirët e luftës dhe harkëtarët e dyfektarët u afruan me armikun. Ata qëlluan breshëri pas breshërie në radhët e turqëve dhe i ndërsyen për luftë. Arbrit ishin kaq afër dhe për Balabanin duke shumë e lehtë ti shkatronte ata këtu dhe tani. Më në fund, urdhri u lëshua. Por kjo mësymje u prit nga kreshtikët shqiptar dhe në qendër filloi një përleshje e fortë. Balabani më pas urdhëroi jeniqerët e tij të shkatronin të majtën shqiptare. Trupat e Pejko Emanuelit u përgatitën për goditje. Radhët e tyre u lëkundën nën peshën e trupave elit osman, por ata qëndruan të fortë. Pavarësisht gjithë kësaj, pjesa më e përgjakshme e betejës nuk ishte filluar ende. Balabani ruajti për vete shumicën e elitës së kalorësisë së rëndë së bashku me kohortat veteran këmsore dhe lëvizi për të takuar princin shqiptar në të majtën turke. Me gjitha të, a i kishë gabuar në dërsimin e terenit. Kalorësia e frikshme osmane e humbi vrullin dhe kur Skënderbeu përplas me ta duke ardhur nga përpjet, rezultati ishte pothuajse katastrofal. Në gjitha të, lorësit tush, trima e mbajtën vetën, beteja e vërtet, filloj. Përleshja ishte brutale, teksa flamurtarët luftonin për të ruajtur pozicionet e tyre. Qendër, turqit e kishin humbur inercin dhe nuk mund të shfrytëzonin avantazhin e tyre numerik për shkak të frontit të ngushtë. Megjithatë, ushtarët vazhdonin të sulmonin njëri tjetrin me shtiza dhe shigjeta. Arbrit gjithashtu arritën të mbanin të majtën të ndihmuar shumë nga lumi në krah. Manueli, për mrekulli, arriti të bëjë një qëndrim heroik kundër elitës së ushtrisë osmane me dëme të mëdha. Gjatë fushbetejës, rëzoheshin si kali dhe njeriu. Të dy ushtrit luftonin me urrejtje dhe trimërit marë. Akmarja, Lakmia dhe Lavdia i shtyrin burra gjithinje më përpara. Dhe të djathën arbre, turqit po mernin e përsin. Kjo e shqetsoj shumë së nërbeon. A i duhet të merte një vendim. Princi e ktheu kalin me nxitim pas rreshtave të ti drejt prapavis shqiptare.
a i do të shfrytëzon dhe qdo ushtar të mundshëm. Në qëndër, heshtat qëndronin pas, pa ditur si të vepronin. I shkënjyer nga vetë komandanti i ti, Skënderbeu i qortoj. Humbjet shqiptare po mblidheshin. Pas gjithë këtyre viteve, Ballabani do të akmerej. Të gjitha humbjet dhe poshtrimet e ti do të mbaronin këtu. Ai lufton të fuqishëm duke vrar bashkombasin e ti në çdo anë dhe duke incitur burrat e ti të ecin përpara. Vitoria ishte e afërt. Tani kalorësit luftonin me forcë të përdërirë, morali u ngrit në qiell nga pamja e princ Skënderbeut që kthej në betejë, ndërkohë paniku kaptoi frontin e majt Osman. Aty humbi çdo rregull dhe cili po mendonte si të shpëtonte kokën e tij. Qendra Osmane tani më ishte plotësisht e zbuluar. Trupat shqiptare i rrethuan me vrull, jeniqerët gjithashtu braktisën pozicionet duke i lejuar trimat e Manuelit të mbyllin lakun. Beteja u kthye në masakr. Të mbijetuarit ju drejtuan Konstantinopolis. Këtë herë pas një rob lufte. Përsa i përket akmarjes arbërore, Skënderbeu urdhëroi që të gjithë të burgosurit Osman të vriteshin pas një përjashtim. Kështu u la dhe gjaku i komandantëve. Shqiptarët, megjithatë, nuk mundën të pushonin gjatë në Balikardh. Makina e luftës osmane do t'i testonte sërish. Falenderojmë Bujara Stiriun që bëri videon ton kaq të veçantë. Nëse nuk doni të humbisni pjesën tjetër, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Ju lutem konsideroni të bëni like dhe koment, pasi çdo mendimi juaj na ndihmon shumë. Mund t'ua dërgoni këtë video miqve tuaj nëse ju pëlqej. Të kemi mundësi të bëjmë më shumë video si kjo. Faleminderit dhe shihemi në episodin e radhës.